Dy persona ende të paidentifikuar kanë dhunuar dhe më pas grabitur një familje në lagjin Apolonia në Fier. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 2 të mëngjesit të ditës së hënë. Grabitësit kanë hyrë në banesë nëpërmjet një litari të varur nga lartësia e pallatit. Nga kati I 9 kanë zbritur në katin e 7 me litar në balkon e që andej në dhomën e fëmijëve. Pronari I banesës I kanë dhirë këta të fundit duke u përleshur me njërin prej tyre. Qytetari Troka është goditur më pas me thik në shpatull dhe në pjesën e fundit të kurrizit. Pas kësaj ai ka rënë në tokë, ndërsa është lidhur së bashku me bashkëshorten. Vetëm pasi janë larguar grabitësit, të cilët kanë marrë me vete edhe një sasi të konsiderueshme të hollash, ai është liruar prej bashkëshortes e cila ka prerë në gëshër ngjitësin prej plasmasi me të cilin ishin lidhur. Sokol Troka, 40 vjeç, është dërguar në spitalin rajonal të Fierit. Ngre kokën për të parë, që mos janë çunat. Momentin që ngre kokën për të parë çunat, shoh një më merr në mend vërtet që si hija si nuk si se të imagjinojnë atë moment. Dhe më vërsul drejt krevazës dhe më tha lekët. Në atë moment përleshe me ata, e gjuaj, më gjuaj, dhe në momentin që unë gjuaj këta, më goteti I dyti në thikë në mbrapa shpine. Dhe në atë moment aty më gjuaj të dy, më lidhin, përse nuk pajmë në mes. Tu nuk ka rëndësi sa le kisha unë, apo unë mund të kemë patë shumë, mund të kemë patë fare. Tu rëndësi ka që shteti këtu nuk funksionon fare. Të indinjuar familjar dhe shokët të plagosurit me profesion kambis në qytetin e Fierit, kërkojnë nga shteti zbardhjen e kësaj ngjarje të rëndë. Sipas vëllait të tij Xhevair Troka, shteti nuk po funksionon, ndërsa jeta e qytetarëve është e pambrojtur. Sokol Troka së bashku me vëllain e tij Xhevairin janë punësuar në një agjenci valutore në qytetin e Fierit.